Sali Berisha reagoi pas dorëheqjes së Engjëll Agaçit, duke e përshkruar atë si një nga figurat me lidhje të thella në krimin e organizuar, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në impakt në Itali. Ai paralajmëroi se drejtësia në të dy vendet do të ndjekë veprimtarinë e Agaçit dhe të bashkëpunëtorëve të tij, duke mos bërë përjashtime. Ju duhet ta dini se Don Agaço Dhuratëmadhi është një nga koskat mafioze më të rrezikshme të Ballkanit, me efekte me veprimtari mafioze kundër Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe kundër italianëve dhe shtetit italian. Dhe unë kam besim të madh se në të dy vendet ky mafioz do bëhet përgjegjës para ligjit. Kurse për Vali Bizhgën mund të them se si kurrë ndonjëherë, në zyrën e saj, natyrisht me autorizimin e Ramës, por nuk por ajo s'duhet ta pranonte kurrë, se shefja e kabinetit ka të qartë detyrat e veta. Bëheshin pazaret për bypassin e Fierit, të cilat unë i kam denoncuar me kohë. Thirreshin kompanitë nga Vali Bizhga sikur të ishte shefe e supervizionit të punimeve. Pra, të dy kur janë minjtë që ikin kur mbytet anija, për të mos u mbyt dhe vetë, po ligji do jetë edhe do vepro i pamëshirë dhe ndaj tyre. Kreu i Partisë Demokratike nuk kurseu kritikat ndaj kryeministrit Rama, duke theksuar se mbrojtja e Ramës ndaj çështjes Balluku nuk ka të bëjë me interesat e zyrtarëve të qeverisë, por me sigurinë e vet. E vërteta është që zoti Kurti nuk mbron Lubin, ky mbron veten e tij. Se për Lubin ky në mesnatë vaj të nxehtë apo plumb të shkrirë do t'ia do t'ia kishte hedhë në vesh. Po, siç thotë populli, se unë nuk natyrisht unë jam kundër tyre, po këta s'kanë mëshirë, se humbasin çdo lloj, pra do ta kishte eliminuar, e kam fjalën këtu. Mos kujtoni se i përhap lajme, po nuk po hyj tani në gosipin popullor se çfarë thotë. Pra, ai nuk po mbron Lubin, ai po mbron veten e tij, sepse në çdo firmë të Lubisë është firma e Edi Ramës. Berisha gjithashtu foli për protestën e radhës në 20 shkurt, duke vënë në dukje se qytetarët do të përcaktojnë ritmin e saj dhe strategjinë e veprimit. Tani më duhet t'i them se në mënyrë absolute me një snajper as 100 snajper, me një tank as me 100 tanke, s'do mund të mposht dot kryengritjen tonë paqësore. Jo, ne nuk shkojmë dhe unë prap, prap, u them shqiptarëve, ne do fitojmë. Pikërisht, pikërisht në këtë mënyrë ne do fitojmë. I them Edi Ramës, i them rrugaçit në krye të policisë, një banditi që e ka vendin në burg, bashkëpunëtor shërbëtorit të ulët të Suel Çelës dhe të Elvis Doçit. Nuk do gjesh vend ku të futesh. Ligji do të ndjekë gjer në fund ty, Ilir Proda, që gjuan protestuesit paqësorë. Edhe Edi Ramës, përgjegjës. Kreu i Partisë Demokratike nuk la pa ironizuar figurat e tjera të partisë, përfshirë Lulzim Bashën dhe Ervin Salianjin, duke i përshkruar si individë të përdorur politikisht nga Rama. Mendoj se demokratët u bashkuan, por përsëri, mbi bazën e kontributit që kanë, unë nuk ia mohoj asnjeriu. Nuk bëhet fjalë këtu për Bashën dhe pasardhësin e tij Salianjin. Për këta nuk mund të bëhet fjalë, se këta janë fatkëqij. Njerëz të keqpërdorur në shkallë ekstreme nga Edi Rama. E pa ç'bëri Dash Sula. Këta janë një lloj Dash Sule me petkun e demokratit. Në fund të bashkëbisedimit online me qytetarët, Berisha ftoi sërish të gjithë të bashkohen në protestën e 20 shkurtit, duke e cilësuar pjesëmarrjen e tyre si vendimtare për të ardhmen politike të vendit.